24 orë para se të mbyllet afati për dorëzimin e kandidaturave për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, duket se Sali Berisha do të hyjë pa rival në garë. Para gazetarëve, lideri historik i PD-s ka deklaruar se ka përgatitur dokumentacionin e nuk është i shqetësuar që askush nuk ka pranuar të hyjë në betejë për Ballti. Do të kandidoj dhe i kam plotësuar dokumentat, do t'i dorëzoj, kushtoj, urdhëro, ka një komision të përcaktoj çdo rregull. Nuk duan. Atëherë mbetet referendumi. Dhe unë, me datën 22 maj, në qofë se zgjidhem një referendum të mbarë demokratëve. Por Sali Berisha artikuloi akuzat ashpra ndaj Ingelej Dalibejajt, i cili nuk e nje as komisionin e rithemelimit e as këshillin e ri kombëtar. Është e kotë të komentoj për emrin që shqiptove ti në një kokuraj së përbën asgjë tjetër vërse sillet si një ministër i Edi Rams. Ish kryeministri artikuloi akuzat ashpra edhe ndaj Gazmend Bardhit si përgjegjës për vrasjen në Elbasan pak ditë para zgjedhjeve të 25 prillit, duke vënë në dukje se komisioni hetimor për zgjedhjet u mbyll vetëm sepse u kërkua hetimi i ngjarjeve të Elbasanit. Aty u gropos komisioni me urdhër të bashkë dhe ç'është vërteta direkt për i si ka Gazbardhi me tavlën ballën që të dy të ndodhi një vrasje aty, ndodhi një vrasje, vrasje e një mjeku i cili ishte një militant i majt, po s'ishte kur për të vrarë. Askush do të vritet në Shqipëri. Gjatë komunikimit me gazetarët, Berisha kërkoi dorëheqjen e ministrit të Brendshëm Çuçi si përgjegjës për humbjen e jetës së një 31 vjeçari në qelitje para burgimit në Kavajë.